Do t'jemi një lidhje të drejt për drejt me Albert Spahiun, gazetarin e Ekonomis. Albert, përshëndetje. Përshëndetje, Albert. Përshëndetje. Ka qenë një javë shumë e brumt në Kosovë kjo, apo jo? Cilat kanë qenë zhvillimet kryesore? Karakteristike kësaj javës ishte ndonë dy tema më interesante. Ishte tema e që po diskutohet rreth tërheqjes së trustit, apo si quhen ndryshe ato kursimeve të pensionit, të cilët disa qytetarë dhe po kërkojnë edhe me anë të protestave, edhe me anë të peticioneve online, edhe me anë të presionit kështu politik, po kërkojnë që deputetët ta bëjnë ndryshimin e do të ta ndryshojnë ligjin aktual të trustit, i cilën do të lejon të të rrishtë nga 10-30% të vlerës së kursyer, si pas me arsytimin se ka pasur shtretime qmimeve dhe se duhet përbaluar disi ato qmime, do dhe të miren para, faktikisht e gudhe në trek të para. E para. E dyta ishte edhe ajo se që është bo para dy muajt, kur kryeministri Kurti parlamentoi që do t'i liferoj disa mjete për qytetarët, dje e kanë dalur mjetët për sektorin privat, do dhe gjithë ata që kanë qenë të paraqitur deri me muajin shkurt apo mas, do dhe të deklaruar si punëtor, por që ditëm e mbijim si pas ministrit të financave do dalin edhe pjesat tjetër. Për këto dy, praktikisht për këtë tem të trusit, sot ka ardhur reagimi i fondit monetar ndërkombëtar, të cilët e ka kundërshtuar këtë tërheqje. Do dhe si pas arsyetimit tyre, kjo tërheqje do të rrezikon të stabilitetin e kursimeve ose si të quhet ndryshe stabilitetin e pensionave. Albert, për ta shpjeguar edhe për televizionistët, trusti janë kontributet e sigurimeve shoqërore? Po. Do të ne këtu e kemi është definicion kështu është i emërtuar kështu trusti e themi. Ja sigurime do të ato që paguajnë punëtorët do të çdo muaj, do të është ajo norma e mujore që duhet e kemi për detyrim të ta paguajmë, do të ata që janë të paraqitur si punëtor tregun, do të kuptohet, do të ne edhe këtu pa sipas vlerësimeve kemi edhe një informalitet matë të punëtorëve, do të të cilët nuk paguhen. Do të kjo u vrejt, e kompjanën nuk paguhen në mënyrë të regull, kjo është vrejt edhe me të rjeqen e fundi që ndodhi në Prust në 2021, do të pare një viti, ku shumë qytetarë ose shumë punëtorë u arkuan se shefat e tyre ose bizneset e tyre nuk i kanë paguar me vitet të rra. Edhe njërë, Albert, qëfar parashikon ligji për tërheqen e sigurimeve shoqërore në Kosovë? Pra, mund të zgjidhin normalisht qytetarët ta kryejnë një proces të tillë? Po, e para punës është ky ligj, do të është i zbatushëm vetëm për ata persona, do të që mbushin moshën e peshërisë, do të moshën e pensionimit, do të prej atë moment, po, do të dalin pension, deri në atë moment nuk lejon prekën ato para. Do të nuk lejon prekën, në mënyrë kategorike nuk lejon prekën ato para. Po, do të deri para një viti kur është bërë propozimi i parë, do të kur qytetarëve ju lejua që të marrin vetëm deri në 10% të vlerës e tyre, do të kjo ishte përjashtimi që u po pastaj, si që duket, ai rasti u bë tash edhe një precedent i radhës, të cilët po kërkoj prapë qytetarë, do të është prapë një kërkesë e tyre e qytetarëve. Thjesht, trusti është ata, do të nuk mund të prekë trusti pa mri moshën e pensionit. Pra, e në ligjin e ri, do të për ndryshimin e ligjit ri, kërkohet që kjo të prekë, do të që të merren këto para në masën tjetë deri në 30%. Mirë, Albert, do më thënë, për para një viti u lejua nga ana e shtetit që të tërhiqet vetëm në 2021, qytetarët mund të tërhiqin pra për para moshës së pensionit vetëm 10% të totalit. Po. Apo jo? Ka qënë një diskutim i... Kjo ishte përjashtimi për shkak të arsyetimit se nuk ishte para çarkullim në treg për shkak të koronavirusit pandemisë, e kështu ishte një arsyetim dova që Ka qenë aty që në periudhën e pandemisë, thjesht tani është ngritur sërish edhe më fort. Po, të tash është me arsyetimin se janë rritur çmimet, dallon, do të dallimi i vitit kaluar me këtë vit po dallon për arsye se nëse shkon para një viti që duhet të tërheqen për shkak se ka pas vështirësi në çarkullim ose mungesë të parave
për shkak të pandemisë, domethënë siç e dim, u mbyll gjithçka, u bllokua gjithçka. Kësaj radhe kërkesa është me arsyetimin se ka rritje të çmimeve dhe se qytetarët kanë nevojë për para. Por ne siç e dim edhe në aspekt ekonomik kjo është pak edhe rrezikshme, për shkak se do të krijonte edhe më tepër inflacion. Do të krijonte prapë se inflacionin e vitit kaluar, krahasuar me vitin e kaluar, të rritje çmimeve në Kosovë e kemi mbi 10%. Do të krijonte prapë një inflacion tjetër, do të krijonte prapë një rritje të pa precedent të çmimeve. Ndërkohë, Albert, ju e përmendët pak më parë që Fondi Monetar Ndërkombëtar ishte kundër ndryshimit në këtë aspekt për sa i përket trustit. Si janë marrëdhëniet e qeverisë së Kosovës me Fondin Monetar Ndërkombëtar? Merren parasysh sugjerimet që bëhen, sepse në Shqipëri ka pasur periudha që janë ndërprerë marrëdhëniet dhe ka pasur periudha që misioni i FMN-s është rikthyer dhe ka sugjeruar politikat fiskale kryesisht. E vërteta është këtu se tash që kemi pas një vizit të emisionit të Fondit Monetar, dhe ishte vizita nga data 10 maj deri në 20 maj, dhe e kanë shumë një komunikat të cilët e kundërshton fuqishëm që tërheqja e trustit nuk do të ndodhë, edhe ka thënë që me anulimin e vendimit për tarifat e energjisë do të çonte një deficit ose një varg serioze të buxhetit. Do të hapet dy konkluzione që trusin nuk duhet të hiqen, do të parat nga trusin nuk duhet të hiqen, me arsyetimin se do të prekte sistemin pensional, dhe se ajo pjesa e anulimit të tarifave, do të që ndodhi javën e kaluar nga gjykata themelore e Prishtinës, praktikisht është vërtetuar nga gjykata e apelit të Prishtinës, nuk janë të mira, do të këto. E vërteta se Fondi Monetar Ndërkombëtar deri tashti ka pasur bashkëpunim mirë me qeverinë të Kosovës, për jashtuar vitin 2011, kur ishte ajo kërkesa e ish-kryeministrit Thaçi që të rriste rrogat ose pagat në sektorin publik, edhe pjesa e ndërtimit të disa projekteve, si që ishte autostrada Ibrahim Rugova, do thotë që ishte kundërshtuar kështu fuqishëm nga Fondi Monetar. Por, përgjithsi, bashkëpunimi i Fondit Monetar Ndërkombëtar me qeveritë e Kosovës deri tashti është okay. Do thonë nuk ka ndonjë ndalesë, nuk ka pas ndonjë pengesë të theksuar deri më tani. Mirë, Albert, fakti që po flitet kaq shumë dhe ka pasur ndërhyrje edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe rekomandime, do thotë që presioni që qytetarët kanë ushtruar ka qenë i lartë nga këmbëvështrimi im, por nga këmbëvështrimi jot që ke parë se çfarë ka ndodhur përgjatë gjithjavës, a mund ta quash një numër të konsiderueshëm atë të qytetarëve që kanë dalë në qytet për protestuar? Po, do thotë protesta ishte dje, do thotë dje në mesditë, do thotë disa qytetarë, do thotë për momentin një ishin më jo më shumë se qindra, do thotë ishte një numër i vogël. Për këta në popë mbulin që gjithë shqyri duhet të ndodhë këj ndryshim. Një ditë me herë, do dhe të para se ndodhë të kjo protest, në Komisionin për Buxhet dhe Financa, do dhe ka ndodhur një kalim i këti, është miratuar faktikisht, do të dërgohet në kuvend, faktikisht, do të dërgohet në kuvend këj liqë pa miratimin e komisionit. Do dhe tashti qytetarëve, faktikisht tash deputetëve do t'ju lihet në dorë sa a do ta miratojnë këtë ligj, por siç duket do të ketë edhe një diskutim në kuvendin e Kosovës, edhe do të shihet a do të kalon ky ligj apo nuk do të kalon. Mirë, nga ana tjetër, në rast se fakti që qytetarët kanë pritur deri në këtë pikë, pra Albert, fakti që kanë arritur në pikën që duan të tërheqin të gjitha sigurimet e tyre shoqërore, do thotë që nga qeveria mbështetja nuk ka qenë e mjaftueshme. Është diskutuar për këtë, ka pasur akuza mbase për pa futur në politikë. Sa i takon ndihmës sociale që e diskutuam edhe në javën që shkoi, qytetarët nuk kanë pasur as mundësinë ta marrin ato punonjësit e sektorit privat më së shumti apo studentët. Pra mund kishte pasur një paketë tjetër që qytetarët e Kosovës të mos mbërrinin deri në këtë pikë. Ose të pak, planifikohet një tillë tani? Po, është se inicimi i trusit, do të ne si që pequen tashti këto kërcim të regjën e trusit, është bërë nga partitë opozitare, konkretisht është bërë nga Partia Demokratike e Kosovës, nga deputeti Bekim Haxhiu,
i cili e ka bën një kërkesë kështu tek deputetët se ta kuptojmë diçka. Do thotë sipas shpjegimit të opozitës, Trusi duhet të tërhiqet për shkak se pomungon përkrahja e qeverisë, do thotë pomungon përkrahja e shtetit. Por nga ana tjetër po kundërshtohet kjo fuqishëm nga partia e do të qeverisës se siç është Lëviza Vendose. Do thotë kjo u bë me arsyetimin se nuk ka përkrahje qytetarët, hajde tash qytetarët duhet të tërheqin kursimet e veta sepse s'kan se si të mbijetojnë sipas arsyetimit të opozitës. Nuk di a do të ketë pafo të re, por siç duket kjo pafoja prej 100 euro që ishte vetëm për një muaj, edhe pse ka qenë shumë e pritur për qytetarët, nuk besoj që do t'i kaloj këto probleme të cilët po parafaqohen me rritje çmimeve. Prap kemi një rritje çmimeve, do thotë po vazhdojnë dash rritje çmimeve sipas raporteve të ndryshme të institucioneve ndërkombëtare. Duhet se Kosova do të ketë një rritje çmimeve edhe deri në muajin shtator, por tash kur e kemi parasysh edhe ardhjen e diasporës, do të ketë abuzime edhe me çmimet nga ana e tregtarëve, do thotë është një kontroll, është një katrahur, për momentin është një katrahur për shkak se ekziston edhe mungesa e autoritetit të konkurrencës, do thotë bordi që nuk është zgjidhur akoma. Që nuk është zgjidhur akoma. Do thotë siç duket edhe kjo periudhë e kësaj vere të të ketë një amullit të rritë shmimeve, le të quajmë përshtimisht një abuzit të rritë shmimeve. Albert, e bën akoma më të shtrend çmimet e produkteve fakti që Kosova përdor monedhën evropiane euron dhe çdo gjë, çdo çmim që rritet transmetohet me njerë sidomos te produktet e importit, sepse në Shqipëri një forcim i lehtë i lekut e ka zbutur disi inflacionin dhe për muajin e kaluar rezultoi në 6.2% dhe jo në 10 apo 11%. Si në Kosovë. Po, do, ne e kemi ato si që të qëndrojnë, po kemi edhe importin, deficitin tregtar kemi teksuar, do, të shumë i lartë importit tek ne në krahasuar me eksportin dhe po thuse 95% të produkteve do të që i sjellim në Kosovë ndikohen me produktet e rajonit. Do të është shumë e kuizuar Kosova në këtë rast me produktet e rajonit ose me importit që i sjellim nga rajoni. Nuk e di se a do të ketë mas tjetër, nuk e di se çfarë do të ndodhë, por ka akuza nga opozita se kjo qeveri do nuk po bën ato ose nuk po merr masa sa duhet për ta stabilizuar të paktën këtë gjendje se siç janë qytetarët. Pra për shpresat tek diaspora, po shohim, nuk e di çfarë do ndodhë tutje. Shpresojmë. Mirë Albert, për kaluar të ngjarja e dytë më pikante e javës, është kryeministri Kurti në vëmendje, sigurisht që do të ishte. Kryeministri Kurti e bëri një vizitë dikon të 18 ditë në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe apo 3 apo 4 ditë që ishte në si pjesëmarrës në Davos ku në Zvicër. Për opozitën ose për pjesën e kritikuesve të tyre, ti thua se nuk po bën asgjë. Edhe pse ka pasur disa vizita tek disa kompani me renome botërore si qishin Airbnb, LinkedIn, apo Microsoft, apo si qishte, për disa, ose për disa analisë, ose për disa qytetarë, kjo nuk bën asgjë, sepse nuk është ndonjë diçka e madhe. Ai është kritiku edhe për mos takimin me institucionet e larta, do të shtetë departamentit. Ai ka bërë vetëm një takim privilit më të lartë, do të që ka bërë me takimin me këshilltarin për siguri, zotrin Jack Sullivan, por nuk ka pasur ndonjë takim kështu të rëndësishme veçantë. Nuk po shifet si një takim i suksesshëm, do të ashtu po perceptohet, por edhe është akuzuar me arsyetimin se është i vetmi kryeminist që është larguar kaq gjatë nga Kosova. Do të është edhe kjo po kritikohet më të madhe, do të ka më shumë se 25 vit, më duket kështu diçka që është larguar nga Kosova. Që është jashtë një vizit, po, do të thotë që është larguar nga larg vendi, do të thotë është një periudhë më të gjatë.
Ndërkohë, Albert gjithashtu ka pasur edhe zhvillime për sa i përket çmimit të energjisë elektrike të Rrymës. Çfarë po ndodh? Ka pasur një vendim për rritjen, më pas një anulim të këtij vendimi dhe me sa duket do të ketë një tjetër vendim. Po, do. E para dy javë ishte një vendim i gjykatës themelore të Prishtinës, do të thotë që e anulon vendimin që mos të zbatohet kjo rritje, do të thotë që ishte për këtë periudhë. Po, pastaj është vërtetuar nga gjykata apeli që është një shkallë pak më lartë, do të thotë është vërtetuar që është vërtet do të thotë që duhet të vazhdon ky, do të thotë që nuk duhet këtë rritje, për të zyra regulatorit e ka quar tashti si e ka quar në gjykatën supreme që është shkalla pak me e lartë se gjykata e apelit, po, do të është pak me e lartë, dhe të cilët po pritë, do të si pas zyrës e regulatorit, ky vendim nuk është anullu, do të si pas faturave të fundit prap është tarifu çmimi i vjetër, por deri në vendosjen, si pas zërës, deri në vendosjen e supremës do të vazhdojnë kjo lloj tarife. E si që thashtë në fillim bisedës, edhe FMN-ja ka reagu për, do thot, për tarifat, do thot, si pas FMN-s, anulimi i saj, i këti vendimi, do të qonte në deficit dhe barë serioze për bugjetin. Pe citoj me si që ka thënë vetë fondi monetar, anulimi rritjes e tarifës do të qonte në deficitën më matë për logaritës rrese dhe do të përbën të barë serioze për bugjetin do dhe të thugat me vendimin e fondit monetar. Do dhe të kështu e arsjeton fondit monetar anulimin ose mos zbatimin e këti vendimit zërrejës.